më surprizoi pak reagimi i Ilnisës që u fik fare sa tisha unë si Ilnisa me gjithë ato fikje, më mirë do kisha pranuar të kishte dalë. Po. Mendoj se kemi shumë kundër me njëri tjetrin, por në një pikë duhet kishte dalë. Se Meritoni është i fortë, ka bër lojën e vet, çon si ka çaloje ka bër, e ka bër lojën. Egla po ashtu, është super e fortë. Ka kryer akte agresive dhe nuk duhet thënë që është njëri shumë i zgjuar dhe i ka tejkaluar situatat, se i ka tejkaluar në lojë. I ka tejkaluar, i ka tejkaluar. Se i ka tejkaluar, se i ka tejkaluar me Ilnisën dhe me Jetmirin që ndoshta nuk kanë ditur të mbrojnë personat përgjegjës, kjo nuk do të thonë që ne të tjerët që shohim, duke qenë se Ilnisa dhe Jetmir kanë pranuar si sjelljet e Eglës, ta pranojmë edhe neve. Egla tregoi mbrëm që është e zgjuar, shumë e zgjuar. Në gjithë sjelljen e vet ka shi çiftit. Çifti tregoi që s'di, si janë as lojtarë. E vërtetë. Si janë hiç gjë, as të zgjuar.